Gjykata kushtetuese nuk ka pranuar të shqyrtoj kërkesën e partisë Balli Kombëtar për anullimin e ligjit për referendumet të miratuar nga parlamenti. Balliset e kanë konsideruar ndryshimin e ligjit për referendumet si veprim antikushtetues pasi kanë ndryshuar kufirin e pjesëmarrjes së votuesve prej 50 plus 1% që referendumi të konsiderohet i vlefshëm. Kryetari i gjykatës kushtetuese Fimi Abdiu e ka argumentuar kthimin brapsht të kërkesës së balliseve me kushtin e përcaktuar në ligj, sipas të cilit gjykata kushtetuese shqyrton vetëm kushtetueshmërinë e ankesave të grupeve parlamentare e jo të partive politike.